Armët dhe fishekët nuk janë mjetet e cilat zakonisht do duhej të gjendeshin në gjepat e qytetarëve, sidomos tek fëmijët. Mirë po, ato ju gjetën brëm dy të miturve në Skënderaj, të cilët përfunduan në prangat e policisë. Arrestimi i dy të dyshuarve të moshës së mitur është realizuar pasi tek të njëjtit gjatë kontrolleve të detajuara. U janë gjetur dhe konfiskuar një armë pistolet me 8 fishek dhe një thik. Pas intervistimit me urdhër të prokurorit, dy të dyshuarit janë liruar në procedurë të rregullt. Ndaj tyre është iniciuar rast për veprën penale, mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Ndonë se televizioni Duga Gjini është përpjekur të kontaktoj me prokurorin themelore të Mitrovicës për detajet e tjera për rastin. Nga njëjta pavarësisht premtimit, nuk ka pranuar përgjigje. Për çasja në armë nga të miturit, nuk përbën habi për ekspertin e çështjeve të sigurisë, Nureddin Ibishi. Shoqëria jonë përkundër legalizimit që është pallë disa herë, nuk ka rritë që ato armë t'i kthejnë sistem, t'i legalizoj, apo t'i dorëzohen me qëllim që ato zgjasimit, kështu që zakonisht krimet kryen nga armët ilegale, edhe ardhjet e to është shumë e lehtë. Se qasja në to nuk është e vështirë, pajtohet edhe ish-drejtori i qendrës për punë sociale, Vehbim Mujko. Kur bëhet fjalë për të miturit, ai gishtin e drejton të zinxhiri institucional. Dhe këtu ka një çalim jashtëzakonisht të madh të institucioneve, të gjitha institucioneve dhe politikave. Edhe pse legjislacioni është i kompletuar deri në mos caktuar, zbatimi i tij është pothuajse i pazbatuar absolut në praktikë. Përgjegjësia nuk është ndarë. Rastet e posedimit të armëve nga të miturit, si dhe të përdorimit të tyre, nuk janë të rralla. Gjatë vitit 2023, rastet e mbajtjeve në pronësi, kontroll ose posedim i paautorizuar i armëve janë regjistruar gjithsej 193. Ndërkaq, në tërsi gjatë vitit 2023, janë regjistruar 1992 raste, ku të dyshuar ishin të miturit, në moshën e përgjegjësisë penale 14 deri në 18 vjeç. Në këtë numër dominojnë rastet e lëndimit të lehtë trupor, gjithsej 438 raste.